Unë fola me zana që e ndërfëm, shparin duhe që një këtë. Shumë knajtësi që janë sonte me ju. Oke, okay. Dhe që e ime shëtë dy fishtë. Unë fola me zana telefon të bëjnë sërim publikut, edhe eftova me dëshirë, eftova thjesht sepse dohet kisha zana qele në studio. Pastaj pasi bëra ftesën dhe zana ra dakord, unë më njëra ftyllova, që ky është një moment pak i veçantë për zanën, por edhe për Tobin, sepse është një periudhë elektorale, le ta themi. Ashtu është vërtet. Kështu që mund ta nisim me këtë. Ka ndryshuar ndonjë gjë në mënyrën e zgjedhjes së drejtorit? Jo, nuk ka ndryshuar asnjë gjë. Mandati i drejtorit të Teatrit të Operës mbas ligjit për artin është 4 vjeçar. Arsyet e korave covidiane bën që ky mandat të shtyheshe dhe ka ardhur një moment që Ministria e Kulturës vendosi që të shpallte pikërisht konkursin për postin e drejtorit të Teatrit të Operës, i cili është mbyllur tashmë, afati i dorëzimit ka qenë deadline-i ka qenë me datë 19 prill dhe ne tani presim që Ministria e Kulturës të naftoj për atë konkursin, ne të prezantojmë platforma tona dhe shumë gjërat të tjera që testojnë në pikrish këtë pozicion. Ju njëpë një vetëm një kandidat, zona qelën, kandidat e tjere, dinë ku shenë? Në fakt, Ministria e Kulturës ende nuk i ka shpalur, nuk i ka bërë, dhe me thënë, medie, kandidat të tjerë. 2-3 kandidat janë vetë shpalur dhe tani, po diçka të themi zyrtare nga institucioni Ministrisë Kulturës nuk ka ende. Unë më kapi syrë e diku që është bënë si kriter, apo ndoshta ka qenë, unë nuk e di, më falë për pa dije në këtë fush, që duhet një, do ishte i preferueshëm një lloj robi me përvojë në fushën e ekonomisë? Me master shkencor në ekonomi ose në menajim. Po, në fakt në kritere është e shkruar kjo, e shtuar, jo, nuk ka qenë, sepse në bazë të kritereve që shteti shqiptar, ose më saktë vendimet e Këshillit të Ministrave, nxjerrin sa i përket kritereve të drejtuesve të administrasë lartë të shtetit, nuk është ky kriter fare. Kriteri është që ai që kandidon duhet ketë master shkencor, që unë kam sigurisht, dhe duhet ketë një eksperiencë të gjatë në fushën për cilën ai kandidon për të drejtuar. Jo keni pikasu në i frym antizana në këtë histori, jo? Unë nuk kam pikasu një frym antizana, por sigurisht që unë isha e para, ndoshta dhe vetmja, që replikova këtë kriter, duke thënë që këtë kriter bie ndesh pikrisht kriterve që VKM-t e shtetit shqiptar kanë prezantuar prej shumë kohësh, deri i fundit ka qenë mars i këti vitit 2022. Me gjitha të, ministra në idalet saj për një arsye tjetër të një eventi, ju përgjigj pyetjeve të gazetarve që i thanë, kjo nuk është kriter përjashtues, por është kriter preferencial, le të themi. Unë e shoh juve më të motivuar se kur, për si të thuash, po në fakt, keni frymëzimin për të mbajtur dyshimin. Eksperienca ime në fushën e menaxhimit të artit është shumë e gjatë, po bëhen gati 37 vjet, 38. Pra, zana qela vërtet nuk ka një master shkencor në ekonomi, po unë kam një eksperiencë shumë të gjatë, si në menaxhimin e artit, e eventeve në art, dhe në kulturë në përgjithësi, ashtu dhe në menaxhimin e burimeve njerëzore, dhe kjo eksperiencë ka ardhë, të themi, step by step, që nga momente e para, mbas viteve në 90, kur unë kam kaluar në një producente të lirë dhe kam menaxhuar seriale televizive, eventet mëdhaja, që nga janari i vitit 99, festivali Marie Kraja, ngrihet fondet e saj nga një person i vetëm, Zana Qela, plus që dy projekte të mëdhaja për trashëgimin kulturore me BN që kanë zgjatur 4 vjet dhe eksperienca e fundit, 5 vjet të drejtosh teatrin e operas pa teatr, pa godinë e saj, është një eksperiencë e madhe. Godina ka qenë? Godina ka qenë në rekonstruksion për 4 vjet e gjysë dhe ne nga janari 2017 deri kur hym në Godinë që filluam, startuam, që ishte pikrisht shtatori i vitit që kaloi, aktiviteti jonë ka qenë jashtë Godine. Pra, të bësh produksion operistike dhe baleti, jo thjesht koncerte, po të prodhosh opera dhe balet pa patur një skenë në operës,
kjo ishte një sfidë jashtëzakonisht e madhe dhe ndodhte për herë të parë në fakt në historinë e teatrit të operës dhe baletit, teatrit shqiptar. Madje edhe po ta krahasosh me teatrët e tjerë të cilët kanë kaluar në rikonstruksion, nuk mendohet që duhet të prodhojnë opera dhe balet pa patur një godinë, sepse godina e teatrit të operës ka atricaturat, pra ka aparaturat të veçanta, ka akustik në veçanta e tjerë e tjerë. Ne kaluam një eksperiencë shumë çuditshme, shpërndam opera në gjithë qytetet e Shqipërisë, madje në open air, me sezonet caktuara, dhe kjo sigurisht na bëri shumë mirë në disa aspekte, sepse na i zgjeroi audiencën, njerëz zakonisht shumë, dhe zgjerimi i audiencës do thotë rritje për interesit të publikut, edukim të publikut, rritje dhe interesit të bashkëpunimit me sektorin e bizneseve. Po mirë, e quani vetëm se duash pa fat për shkak të këtij përkimi në kohë midis emërimit zonaçeles në këtë periudhë vështirë. Në këtë periudhë. Jo, në fakt pandemia dhe rikonstruksioni. Në fakt Muçi, un kam drejtuar teatrin e operas dhe në një tjetër periudhë shumë të vështirë, 99-2003, që do të thotë 99-ta e famshme, që vite mas 97-s që Shqipëria ishte djegur, teatri i operas ishte pothuajse jashtë funksionit, e ka kaluar dhe një periudhë tjetër të vështirë, por vërtet kishte një periudhë shumë e vështirë. Mbas rikonstruksionit, tërmeti, Covidi dhe kështu me radhë. Por unë mendoj që momente vështira, por ata që, sepse unë vërtet jam menaxhere arti, pra ky është profili apo statura ime tashmë, po dhe krimtaria. Unë gjithmonë kam qenë autore eventesh, apo idesh artistike dhe menaxhere njëkohësisht, ngritëse fondesh. Por momentet e vështira e nxisin shumë krimtarinë dhe ajo që ne kaluam për 4 vjet e gjysë të një teatri, pa godinë, na bëri që neve të nxisnim dhe të rrisnim jo vetëm krimtarinë, po të mendosh kemi rritur 5 fish numrin e shfaqeve. Ne thonim të paktën të qëndrojmë diku afër me numrin e shfaqeve që ka pas teatri gjatë kohës që ishte me teatr. Pra në një vit kalendarik artistik i pesfishuam, undezën motorët shumë dhe kjo gjë gjithmonë të bën efektet mira, sigurisht, ku ke eksperiencë në menajim. Të rezultojnë që në Tiranë ka publik që e do operën, e do balet? Jo vetëm në Tiranë, Muçi, po ka në të gjithë vëndin, në absolutisht në të gjithë vëndin. Unë të e dija mirë, sepse kam shumë eksperiencë, sidomos në menajimin e fushës operistike, të produksionit operistik në Shqipëri, e njohë mirë audiencën, sa të trashëguar e ka etjen për operan, për muzikën klasike, dhe unë e dija shumë mirë, dhe kur ne tentuam që të qonim shfaqje operistike në për qytetet e Shqipërisë, jo vetëm thjesht në Shkodër dhe në Korçë që dihet, por në Elbasan, kam pas një gjë shumë interesante me ishtë kryetarin e bashkisë, kur i thash, ne do vim Traviatën, tha unë të shikoj, tha që ti e gjithë optimizëm, tha e pas ke pasion, tha po puna është, tha se të dunë të alava, tha se si janë pësu, tha, i thash, e ke gabim, do shikoj, po mirë, ja të shofim. Pra ishte Zoti Qazim, atë ko ishte shumë skeptik, si Qazimi, Zoti Qazimi ishin dhe të tjerët, por në fakt teatrot jo vetëm mbushëshin, por gjithmonë kishte hatër mbetje që pse ne jepnim nga dy shfaqe për çdo titull. Ka shumë audiencë, sepse ne kemi traditë muzikën operistike, Muçi, dhe jo rastësisht muzika operistike ka qenë në avangardë sa i përket zhvillimit në krahasim me të gjithë llojet e tjera të artit në Shqipëri. Kjo është lajm i bukur, kur dëgjon që edhe në periferi të kombit ka një lloj pasioni. Absolutisht, në çdo qytet të Shqipërisë që ne kemi qenë, biletat ishin absolutisht sold out, por kishte një etje. Dhe sigurisht këtë strategji, pra performancën jo vetëm brenda teatrove, por edhe jo vetëm brenda teatrit të operas, por edhe në qytete, ne do ta vazhdojmë. Sigurisht nëse unë do vazhdoj të jem drejtoreshe teatrit të operas, ne duhet ta vazhdojmë. Sepse opera është si çdo produksion, si çdo prodhim, pavarësisht se është prodhim artistik, ajo duhet shkoj atje ku komuniteti është. Nuk duhet presi që vetëm komuniteti të vi në Tiranë. Duhet shkojmë aty ku audiencat janë,
Vetëm në këtë mënyrë do ta shpërndajmë operën, por pse do ta shpërndajmë? Sepse që ti të mendosh që opera, pra një gjini klasike, të vazhdoj të jetoj, të ketë jetë gjatësi, ka lindur në shekujt 16, dhe të ketë jetë gjatësi, ti duhet bësh patjetër një punë edukuese të shkosh atje ku njerëzit janë, ku audiencat janë, në mënyrë që ato ta shijojnë dhe këtë ushqim. Dhe në momentin që e shijojnë, sigurisht ato e ndjejnë që i bën njerëz zakonisht mirë për shpirtin, për trupin, për mendjen, për çdo gjë. Salat, nëpër qytetet e Shqipërisë janë përshtatshme për dhënë traviane. Nuk janë të përshtatshme për muzikë operistike, absolutisht, por ne vazhdimisht përpiqeshim që të përshtateshim neve. Dhe nuk ka asgjë të pamundur, Moçi. Absolutisht. Në fillim kur ne e morëm këtë hap, pjesa më e madhe e stafit thonte drejtoresh, ne dim që ti ke pasion të madh, por nuk bëhet, nuk bëhet. Në çdo hap thoni nuk bëhet, nuk bëhet. Unë isha e bindur, sigurisht isha e bindur në sajt e eksperiencës, jo. Isha e bindur që në qoftë se neve do të për shumë problemi madhe ishin skenografit, Moçi, sepse ne premierat i jepnim pallat të kongresave. Atje skena shumë e madhe. Këtu jemi... Të palat kongresave? Po, kjo është tek Artur Bina, ky baleti, kurse sekuencat e tjera... Këtu jemi të Artur Bina. Sekuencat e tjera ishin në palat të kongresave. Ne jepnim shfaqen për ertë par premierën në palat kongresave, skena shumë e madhe, pas të e qonim në korç, për shumë, skena e vogël. Pra, që në fillim, në ideimi në produksionit, mundojshim që të prodhonim një skenografi e cilat ishte portabël. Dhe kjo ishte një stërmundimi madhë, se të shumë. Por nuk ka asgjë që zbohet. Nuk ka asgjë që zbohet nëse ti e ke idenë e qartë, ke besimin dhe ke pasion të madhë. Dhe pasionin që ne kishim në fakt, ja morëm frutin, sepse e pam që unë e dija, që qytetarët, të gjithë njerëzit, që vinin, në aprisin, në thuse, nuk di. Sepse, në fakt, kishte dhe një arsye të fortë. Teatri Operas kishte 25 vjetë pashku në Shkodër, në Korç, apo qytete tjera, me vepra operistike. Dhe kjo nuk na falet. Jo shkuat nga halli, sepse ishte në rikonstruksion në ndërtesa. Tani që ndërtesën e keni aty... është e vërtet që ne shkuam nga halli, po në fakt, dhe në platformën e parë, kur unë, sepse dhe në 2016, kur fillova mandatin e parë, ishte sigurisht pozicioni me konkurs. Dhe në platformën e ati mandatit parë, unë e kisha të shkruar që teatri nuk duhet performoj brënda, vetëm brënda teatrit. Por duhet që të shkoj, si që thash, atje ku audiencat janë, sepse kjo i bën mirë shtimit të audiencave, dhe sa më shumë ti të rrisësh spektatorin, aq më shumë më rrit edhe interesin që biznesi të të ndjek, të jetë sponsor apo donator për ty. Shiko, ju kam shtypjen që jeni sik më të privilegjuar në krahasim me ca artet të tjera, për shumë në krahasim me teatrin, sepse pjesë e publikut tuaj janë dhe të huajt, muzika është një gjuhë universale. Sigurisht. Edhe, u kam përshtypjen që të huajt përbëj një pjesë të rëndësishme të audiencave tua në tobë. Është e vërtet kjo që ne kemi fatin që përveç shqiptarve janë edhe të huajt që ndodhen Shqipëri që e ndjekin, por në fakt, më që po të vishtë të shikosh në opera, edhe të qohësh një moment të shikosh audiencën, janë nga mosha 12, 13, 14, ka raste që vjen dhe fëmijë më të vegjël, si të mos kur janë baletet, e deri në moshën e 34. Por, 60-65% e audiencës tonë është nga mosha 18 dhe në moshën 22-23. Jemi me fatë që në Shqipëri kemi audiencë të re, sepse në fakt në vëndet e tjera, përqindja më e madhe është në moshën e 3. Jemi me fatë që kemi, sigurisht kemi bërdhënjë dhe punës, se nuk vjen rastësisht asë një gjë. Pikrisht kjo shpërndarja të të bënë që ata ta kuptojnë që muzika klasike është vërtet shumë e bukur. Arjet operistike janë këngë në fakt, po këngë që zhvillojnë qik më shumë. Në qofë se një këngë është 2 minuta e gjysë 3 minuta, një arje është në thelb ka melodin e një këngë, e cila zhvillojt pak më shumë. Është një muzike mrekullueshme dhe jo kot i ka rezistuar shekujve se, për ndryshme, të njëta titull. Jo latë të në kuptojnë, bisedi që kemë bërë bashkë, se ju më thati që salat janë bushur, gjithandej, sa herës, që dhe mos kjo e tobit. Audiencat janë rritur shumë. Pjesmarja mira, po dëshirë për të artë e tobit, ka të bëjet me fatin që tobit është bërë ndërtesë më të hishme? Sigurisht, sepse kushtet e ndërtesës
tërheqin akoma më shumë audiencën. Dikur njerëzit vinin, kishin probleme me të nxehtin apo me të ftoftin në dimër, ashtu siç strapacoheshin dhe vuanin artistët. Ndërsa tani jo vetëm që janë këto probleme, po përkundrazi, çdo poltron ka dhe burimin e ngrojes poshtë, përveç se është ngroja e përgjithshme, pra kjo drama e madhe që ndodhte atëherë. Por për ne, akustika ka qenë problemi kryesor. Nuk ishte akustika e mirë, tani është ndrequr. Është zgjidhur shumë mirë. Jo mirë, po shumë mirë. Dhe ta dëgjojnë të gjithë, të vinë dhe ta dëgjojnë. Madje, është zgjidhur aq mirë, sa edhe këngëtarët, vokalistët që kanë të themi një volum intensitet mesatar, ja zmadhon. Dikur, ja skonton të 30%. Placido Domingo, që tha? Apo është bërë një përshkim kësa natyre? Po, sigurisht që bëri, sepse gjitha parë që vinë të gjithë, testojnë akustikën, si është akustika, u knajtë shumë, sepse normal, çdo këngëtar, kur e shikon që akustika është mbështetëse dhe jo e kundërta, ndjetë shumë mirë, ndjetë i sigurt. Placido Domingo, për gjithë ata që nuk janë familjar me lajmin, në momentin që Tobi i ri u përrua, ai erdhi këtu si vizitor kryesor, si miku kryesor, me atë rast, ka qenë gjithashtu dhe Ermonela Jau. Dhe unë kam qenë në salët, atë më brandë. A, ke qenë, Muqi? Dhe ishte... Tani, ne salën e pam atë që duket. Me godina është e madhe. Me janë, rekonstruksioni është bërë. është bërë total. është total. Gjithë nërtesa u këthuje në Guac, ku bë Guac, këthemi, gjithdo gjë u. Dhe rekonstruksioni është total. Të gjithë ambientet ju nështruan rekonstruksionet. A ishtë një teatr të një që kërë vjen puna të krasohet me të tjerë, mi bazë në parametrave që du të ketë një teatr, është teatr që nuk ka për që të ketë zili? Sigurisht që është i krasushëm me teatrët europian, po jo vetëm, sepse unë kam patur fatin që kam parë dhe kam. Por, sigurisht, dhe tani ne po përpiqemi që pikrisht të nivellit europian të infrastrukturës të godinës, ti gradualisht të rritet dhe nivelli i menajimit të teatrit operas, sepse tashmë teatrit operas, sigurisht do ketë një, ka hynë në një nivel tjetër, menajimi, performance, realizimit të shfaqeve, dhe pikrisht platforma që unë kam dërzuar, për këtë mandatin e dytë të parashikon të gjitha të themi mënyrat e reja se si unë mendoj të avancoj teatrin e operës që a i vërtet jetë një teatr i standarteve europiane dhe sa i përket mënyrës e menajimit financiar, menajimit organizativ dhe menajimit artistik. Unë mendoj që tani është qef të drejtoshve dhe institucionin, sepse ka filluar jetë se të është aktivitet e artistik mirë, është me kapacitet plotë, makina është shëndezur, godina është e mirë, re. Me fjallë, ta një do shioje. Në fakt, unë e di kush është pytja mbas kësaj, në fakt, të Muqi, nuk e di, ama besoni apo jo, pak rëndësi ka, unë dua të shprem, sepse në fakt, do ishte për mua më komodet isha në rolin e spektatores, sepse sa në rolin e një drejtuese. Por ama, çdo gjë që unë kam hedhur në këtë platformën time, nëse nuk do të besoja çdo gjë, që kam hedhur në atë platformë, se si unë do të vazhdoj rrugën, që përfundimisht, teatri i operas, ndoshta për herë të parë, të ketë një organizim dhe një frym dhe një koncept europian, kjo më ka bërë që unë të bindem në veten time, dhe sigurisht shumë miq artist, po dhe staf im administrativ, vazhdimisht gjatë kohës për para se unë të vendosja, se kisha dilema, a do kisha unë vërtet ide të reja, a do kisha unë atë dëshirën e madhe për të vazhduar të drejtoj teatrin e operës, dhe nuk më ka bërë nxitje atyre, as lidhja ime shpirtërore e fort me teatrin e operës, madje kjo lidhje gjithmonë më vinte si që kanë, a duhet, a kam vërtet, por për gjatë mandatit të parë, ne dhe pse ishim pagodinë, si që tregova, unë ngrita një infrastruktur të marrëdhënieve diplomatike me teatrot europian. Kemi nëshkruar marrëveshje bashkëpunimi me teatrin e Parmës, me teatrin e Bulgaris, nacional flas, me teatrin e Ankaras, me teatrin e Serbis, të Komos, dhe shumë teatrot të tjerë të Hungaris, dhe
por nuk çfarë presupozonin këto protokolle bashkëpunimi që ne të fillonim realisht të bashkëprodhonim me këto teatr, të realizonim koproduksione. Dhe në qoftë se neve do arrim të realizojmë koproduksione, pra të shërojmë buxhetet dhe të shërojmë të gjithë veprimtarinë artistike, kjo pasaj është mundësia maksimale që një drejtues mund t'i japë një teatri. Dhe tashmë që ne u rikthyem në godin, pikrisht marrëveshja e parë e bashkëpunimit që ishte me teatrin e Parmës, që teatri i Parmës për spektatorët është mos më thënë më i rëndësishmi në Itali, pse sepse ai ka qenë teatri i Verdit. Të gjithë shfaqjet e tij Verdi i ka shfaqur në teatrin Reggio di Parma. Dhe të arrish të kesh një marrëveshje të tillë me Reggio, ne kemi La Scalën si. La Scala është ndërtuar pak më vonë, por Reggio di Parma është ai teatr ku publiku njef me detaje çdo sekuencë, jo çdo arje dhe çdo akt, sa i dridhen këmbët të gjithë këngëtarëve që shkojnë këndojnë në Reggio di Parma. Nuk ndodh në Scala kjo. Dhe pikrisht marrëveshja po implementohet sepse ne me datë 1, 2, 3, 4 qershor kemi premierën e operës Ballo me maska si bashkëpunim me teatrin Reggio di Parma. Ata kanë sjell kostumet, kanë sjell një skenografi e cila është produksioni më i mirë sepse është një skenografi 100 vjeçare. Ata e kanë restauruar dhe kanë rishfaqur në 2019-ën. E sjellin tek ne, e kanë sjell. Ka një ekip shumë interesant që do drejtoj, regjizorja, light designer, skenografi që e ka riparuar dhe kostumografia. Dhe me datë 1, 2, 3, 4, ne do kemi implementimin e marrëveshjes së parë, pra po hym realisht në shinat e bashkëprodhimit. Pse? Ne jemi, mënyra se si ne funksionojmë, organizohemi dhe menaxhohemi është krejtësisht e njëjtë. Ju me bashkëprodhim çfarë kuptoni? Se unë kam para aty të huaj që vinë interpretojnë. Ai është bashkëpunim, pra që ti në teatrin tënd të vinë këngëtarë të ndryshëm. Kjo ka ekzistuar gjithmonë. Bashkëprodhim është kur ti merr një titull operistik, të themi Rigoletto që do jetë vitin e ardhshëm dhe e prodhon bashkarisht, janë mblidhen dy teatro ose tre teatro, është një strategji që ka startuar të paktën 12 vjet më përpara me të gjithë teatrot europian. Kanë vendosur nga që kostot e prodhimeve operistike janë shumë të mëdha. Imagjinoni skena ndrohet 4 herë, kostume ka pafund, 500 kostume vetëm një titull. Dhe gjithmonë kostot e produksioneve operistike janë shumë të mëdha. Prandaj e kanë kuptuar që tashmë bashkëpunimi kryon lehtësira në buxhetet e secilis, sepse te buxheti është gjithë problemi. Ja. Shërojnë buxhetet, marrin përsipër dy teatro, njëri merr disa elemente të buxhetit, tjetri merr përsipër elemente të tjerë, prodhojnë kostumet, prodhojnë të gjithë shfaqja, skenografit, dhe pastaj, të themi, 6 shfaqjet e para shfaqen në teatrin e Tiranës, 6 shfaqjet e dyta shfaqen në teatrin e Parmës, të themi, dhe ky quhet një bashkëprodhim, por edhe shkëmbimi i dekorëve dhe kostumeve, siç na ka ardhur ne tani. Në vend që ti prodhonim vet, na i sjellin ato, na i sjellin me një skonto të jashtëzakonshme, është një lehtësim i madh për buxhetin ton. I cili është shumë i varfër, është buxhet shumë i vogël. Jo, po këtu duhet në vizion një avantazh tjetër që ju keni, se duke qenë se është teatri, opera dhe baletit, këto bizneset e mëdha, edhe që kanë e pak respekt për veten, edhe që duan të afirmohen, e të afirmohen duke bërë ca, si thua, duke sponsorizuar aktivitetet fisme, më të fisme se teatri, operës dhe baletës mund ketë, dhe unë kam vërrejtë, sponsorizojnë, të bizneset e rëndësishme. Nuk është kështu si që thua ti, unë do doja, është luftë e madhe, është një luftë e përdiqme, sepse çdo biznes ka parimin kryesor, sa të ndjekin, kush është audienca jote? Në Shqipëri akoma nuk jemi në ato nivele, si që ndodhë, sidomos në Amerikë, që bizneset vinë dhe të luten, sepse është ky prestigji që thua ti, është kjo trashëgimia, por edhe ato nuk luten kot. Ato kanë lehtësira në tatimet, pastaj kur bëhen mbështetës, sponsor ose donator të teatrove operistik, gjë që në vendin tonë nuk ndodhë. Bizneset tek ne nuk kanë interes, sepse nuk pësojnë lehtësime fiskale. Nuk ka asnjë interes akoma. Po kjo është një çështje tjetër që ndoshta do vim edhe unë do të diskutoj me shumë pasion, edhe për problematikat e menaxhimit të sistemit teatror. Kur merr fund kjo
duhet kishte marr fund. Data 16 ishte afati ligjor, sepse brenda 10 ditëve, kur mbyllet nga data e mbylljes së konkursit, brenda 10 ditëve, Ministria e Kulturës ka për detyrë të organizojë këtë konkursin, pra t'i ftojë ata që kanë aplikuar, që të prezantojnë gojarisht, pikrisht platformën dhe t'i përgjigjen pyetjeve për një set ligjesh të caktuara. Zërëse jeni në, apëton, në atë momentin që prezentoni programin tuaj edhe unë përfaqësoj edhe audienca që po na dëgjon, përfaqësojmë ata që do vlerësojnë. Edhe pyetja është, Jozana, ok, ju keni përvojë dhe më keni qenë një herë prapë edhe keni bërë gjëra. Mirë, një arsye, pse do të vazhdoni akoma? Unë do të vazhdoj akoma sepse gjithçka kam bërë këto 5 vjet e gjys, është ka bërë gjysmën e rrugës. Kemi akoma edhe për të bërë, për të realizuar atë që unë e thash, që dhe teatri i Shqipërisë të jetë vërtet një teatr europian në mënyrën e organizimit, në konceptimin e strukturës së saj dhe konkretisht kush janë ambicjet e mia të mëdha. Ambicia kryesore ose objektivi im kryesor është pavarësia nga buxheti i shtetit. Jo pavarësi totale, po një zbutje dal nga dal. Pra zvoglimi i pavarësisë nga buxheti i shtetit. Të them dy shifra të vogla. Përpara se të isha unë drejtoresh, pra në mandatin kur ishin të tjerë drejtues, varësia e buxhetit të teatrit nga buxheti i shtetit ka qenë 96, ka qenë 94%. Në mandatin që drejtova unë e zbuta e ula 86%, por prap jemi larg përqindjes europiane që është teatrët europian kanë 65%, do të thonë rasti më i mirë 65% varësi nga shteti. Kur them 86%, kam parasysh gjithë buxhetin dhe buxhetin e rrogave apo të shpenzimeve. Ndërsa, Muçi, sa i përket buxhetit për realizimin e shfaqeve, që është një mvete, gjatë mandatit tim, unë e kam rritur 5 fish më shumë se sa mandati i kaluar. Madje dhe kompozimi i buxhetit ka ndryshuar, që do të thotë, në mandatit tim, shteti ka futur vetëm 23% për realizimin e gjithë shfaqeve një vjeçare të teatrit, të operës dhe baletit, ndërsa unë kam gjetur 77% të buxhetit dhe nuk jam pak, janë nga minimalisht 260 deri në 320 shfaqe në vit i japim neve. Pra, e përmbysa, s'ka ndodhur ndonjëherë në historinë e teatrit që një drejtues të ngrej fonde 75%, 77% dhe shteti vetëm 23%. Por situata është që kjo duhet të ndryshoj kjo mënyrë menaxhimi, kjo strukturë menaxhimi, nuk duhet varet vetëm nga një person, nga një drejtues. Prandaj, gjithë struktura e menaxhimit të teatrit të operës duhet të ndryshoj. Rritja e fondeve, zbutja pra e varësisë, ka mënyra të tjera alternative. Tashmë ne jemi në një teatr me godin shumë të mirë dhe fondet e sponsorizimeve kanë më shumë shanse për të rritur, sepse ne kemi çfarë t'i ofrojmë sponsorave tanë. Sa i përket godinës, ne gjithashtu do të përdorim ateljet tona të skenografisë dhe të kostumografisë për t'ia dhënë të tretve në përdorim. Jo vetëm atyre që prodhojnë art, por dhe të subjekteve të tjera që kanë interes, pra qeradhënet janë shumë interesante. Njëkohësisht ne do fusim biletat me kontrat me avans. Qa është kjo biletat me kontrat me avans? Janë bizneset e mdhaja, që kanë stafet e mdhaja. Dhe në çdo kompani të madhe, edhe në Shqipëri, ekziston kjo, për të motivuar punojësit, ata që drejtojnë burimet njerëzore, blen me kontrat me avans bileta nga teatrët operistik për t'i dhënë si bonus punojësve të cilët janë më të dalluar. Dhe kjo na krijon ne një qëndrueshmëri, ne dimë në avancë sa buxhete do kemi, sa të ardhurat do kemi nga shitjet e biletave. Të projektit tuaj mund t'u marrin tjerët. Unë në fakt që me datë 19 prill, unë e kam postuar në page-in tim, në Facebook, po të hapësh tani.
Po ta po, është tani, do shofësh, unë do ta them këtë muqi, sepse ka qenë surprizë për mua. Nuk jam nga ato që shikoj sa ndjeksa kam, nuk, se dhe s'kam shumë kohë. Por, se, nuk e besoja ndonjëherë që të postosh një platformë, e cila ka vetëm logon dhe titullin Teatris Nesërmes, këtë titulli kam vënë unë platformës time, pra s'ka as foto të bukur, as gjë. Sot kanë 100 sa mijë viewersa, ka të paktën 2.7 mijë like dhe të paktën 600 sa komente. Nuk e dija që publiku jon që nga interesuar edhe për platforma të shkruara dhe që nga interesuar dhe na ndiq ka kaq shumë në punën tonë. Këtë nuk e dija. Okej, unë bashkë me publikun që ju ndjek, ju urojm suksese. Faleminderit. Edhe falenderoj shumë që ishe këtu, edhe që faleminderit edhe unë ty personalisht, po edhe të gjithëve që na ndjekin, të gjithë shikuesve që na ndjekin nëpërmjet kanalit tuaj, i ftoj që me datë 1 2 3 4 qershor të vinë të shijojnë operën Ballo me maska e Giuseppe Verdit, është një nga operat më të bukura të Verdit, kostumet, skenat janë magjike. Është diçka që ndodh shumë rrallë në fakt në Shqipëri. Kjo është një ngjarje shumë e rrallë dhe besoj se do jetë ngjarje e vitit. 2 3 dhe 4 qershor. Falenderoj edhe një herë. Faleminderit shumë. Mirëdhënë, kjo ishte biseda me Zana Çelën, cila zgjati pak më tepër se duhet, po zgjati për kënaqësinë time, shpresoj edhe për kënaqësinë tuaj. Më njëherë pas publicitetit do të kemi të ftuar një mikun tim nga Kosova, që është i njohur për gjithë, quhet Enver Hoxhaj, ka qenë ministri i jashtëm, ka qenë gjithashtu zëvendës kryeministër, është politikan aktiv në skenën politike kosovare sot. Ai sapo ka publikuar një libër që nëpërmjet cilit është përgjigjur flak për flak asaj që po ndodh në Ukrainë, por duke u përpjekur të analizojë përthyerjet e asaj krize, asaj ngjarje në Ballkane, posaçërisht në Kosovë. Më njëherë pas publicitetit.